Shqipëria mund t'ia dalë përballë Polonisë në Varshavë. Kështu mendon gazetari i njohur Gjergji Stefa, i cili beson se kuqezinjtë i kanë të gjitha shanset për të tentuar historinë në stadiumin polak, pasi mes të dyja skuadrave nuk ekziston një diferencë e madhe. Ndër të tjera, ai shton se në rast se kombëtarja shqiptare prek momentumin duke u bërë pjesë e Botërorit 2026, e gjithë bota do të flasë për suksesin e saj. Kjo tregon që diferencat nuk janë të mëdha, nëse diferencat do të ishin të mëdha, nuk do të përballeshim në këtë pikë. Nuk është si short grupi që të ra Anglia dhe Shqipëria, në play-off skuadrat janë aty-aty. Nuk do të bëj analiza, sepse një ndeshje futbolli mund të humbet 1-0, mund të barazohet, mund të fitohet 1-0, mund të shkojë me penallti, mund të ndodhë gjithçka. Dhe në qoftë se ne këtu bëjmë retorika, pra flasim me veten se çfarë do ndodhë shumë më shumë, do ushqenim opinionin publik me komente. Jemi këtu për të dhënë fakte interesante dhe faktet janë që jemi outsider, pra jemi skuadra që duhet ta mundim Poloninë dhe në qoftë se ne do të mundim Poloninë dhe sa më shumë nëse do të fitojmë edhe me fituesin e çiftit Suedi-Ukrainë, e gjithë bota do të flasë për një mrekulli që ka ndodhur, u shpreh Stefa. Ernest Muçi ka folur para ndeshjes që Shqipëria do të luajë në transfertë ndaj Polonisë, sfidë kjo e vlefshme për një kualifikim në finale për të tentuar më pas shanset drejt Kupës së Botës. Në një intervistë të dhënë për gazetarin Elvis Rexha në Supersport, sulmuesi ka nënvizuar rëndësinë e një përballje të tillë, por shton se në fushë do të hyjë për të dhënë më të mirën që kombëtarja shqiptare të kap ëndrrën e madhe dhe t'i bëjë të gjithë krenar. Është një nga ndeshjet më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, jemi gati për të kaluar këtë raund dhe për të shkuar në ndeshjen finale. Polonia është një ekip i fortë, normal ata luajnë në shtëpinë e tyre, por ne kemi ardhur këtu për të fituar dhe që t'i bëjmë të gjithë krenar. Unë gjithmonë jam gati për të dhënë më të mirën për kombëtaren, pastaj është trajneri ai i cili vendos, por më e rëndësishmja është që ekipi të fitojë dhe të arrijmë këtë rezultat historik. Pastaj shpresoj që të bëjmë një ndeshje sa më të mirë dhe të fitojmë. Trajneri, kur të më thërrasë, unë do të jem gati, është deklaruar Muçi. 25 vjeçari potencon se niveli kundërshtarit është i dukshëm, ndaj dhe vigjilenca duhet të jetë maksimale për çdo top që kalon përmes polakëve. Janë ekip shumë fizik, shumë i gjatë, duhet të jemi shumë vigjilent sepse topat e tyre do të jenë shumë të fortë dhe agresiv për t'i bërë ballë. Megjithatë, ne do të jemi ekip me shumë kualitet lojtarësh dhe besoj se aty do ta bëjmë diferencën. Unë gjithmonë kur futem në fushë parandjej që do të shënoj, rëndësi ka që të fitojmë. E thash dhe një herë, është një ndeshje që të gjitha presin, të gjithë duam që të fitojmë, përfundoi sulmuesi kuqezi. Kombëtarja e Shqipërisë do i bëjë llogaritë sot ndaj Polonisë pa Jasir Asanin, Nazmi Gripshin dhe Klisman Caken. UEFA lejon vetëm 23 futbollistë që të jenë të gatshëm për ndeshjen dhe trajneri Silvinjo ka ftuar 26. Sot janë si risi Stavro Pilo dhe Bujar Pllana, dy lojtarë që shtojnë forcat në prapavi, po ashtu bie në sy rikthimi i Ernest Muçit dhe Anis Mehmetit për llogaritë e sfidës. Asani humbi vendin e tij në formacion sa i përket ndeshjeve zyrtare pas ndeshjes së parë me Anglinë në vitin e kaluar. Gripshi dhe Cake u transferuan në Rusi në merkaton e dimrit, ndërsa me kuqezinjtë kanë luajtur vetëm në miqësore ndaj Jordanisë. Në listën e publikuar janë vetëm tre sulmues të deklaruar, pikërisht Myrto Uzuni, Arbër Hoxha dhe Armando Broja, me tipare sulmuese, por që preferojnë të luajnë si numër 10, janë Muçi, Mehmeti dhe Bajrami. Skuadra jonë kombëtare do të zhvillojë sot në mbrëmje një nga ndeshjet më të rëndësishme në historinë e saj. Kuqezinjtë do të përballen me Poloninë në Varshavë, duke nisur nga ora 20:45 në një takim ku synohet historia. Për herë të parë Shqipëria ka arritur në një tur të tillë të botërorit dhe për të shkruar historinë 11 lojtarët që do të luajnë nga minuta e parë dhe ata që do të aktivizohen nga stoli duhet që të bëjnë ndeshjen perfekte. Silvinjo ka pasur 3 ditë në dispozicion për të përgatitur skuadrën dhe pritet që në takimin e sotëm të bëjë surpriza në formacion, sidomos në repartin e sulmit, aty ku mungesat janë më të mëdha. Kështu porta do t'i besohet sërish Thomas Strakoshës, i cili do të ketë para 4 mbrojtës. Në të majtë do të luajë Mario Mitaj, ndërkohë që në të djathtë hapësirë do të ketë për Elseit Hysajn. Qendra mbrojtjes do t'i besohet sërish dyshes Berat Gjimshiti dhe Arlind Ajeti, ndërkohë që një nga mbrojtësit më në formë Ardian Ismajli përfundon sërish jashtë. Në mesfushë Asllani dhe Shehu janë titullar të padiskutueshëm, ndërkohë që ka një balotazh mes Ramadanit dhe Laçit, me këtë të fundit më të favorizuar. Në të djathtë të sulmit do të jetë Myrto Uzuni, ndërsa në të majtë do të jetë Arbër Hoxha. Në qendër të sulmit pritet të jetë Bajrami si nëntësh fals, megjithatë gjatë ndeshjes mund të kalojë Bajrami në krah dhe në qendër të zhvendoset Uzuni.